Përshëndetje shoku, ne me ngjitje dhe së të më thymi me video të radhës dhe e me 14. Unë e ku marë anglin këtyre, e ku më lasponin, a më tashin a hi me penaltia. Të që vazhdojnë. Shola si hupi. Në në majtë. O, në mendes e gjujti. O, më kësi ura gullë, dhe. Sa është po këtë në në djaftë. Yes, shtyllën. Po shtyllën. Qëkënej. Ku e hupo? Roni. Nështë të vedo dhe le shkurt. Nështë të bëjë dhe një. Një. Kull. Me desë rrëpë. O, shtyllën nëllë. Më thë që e këmë mëjtë pak si shumë. Sa së në shpëllive i tis tash në kësa gjumë i tis. Yes! O, këtë. E hupë. Ndobë. Shova së hupë. Yes. Shalla se jetë. Ah, hupa. Këtë që vazhdoj me lojën e dytë. Jo, shokër i kreva, të shumë e komorë Barcelona, në pinë e ja këmë të e Raulin. Që vëllohë mesin të barin. Qështu. Mirë, zbëzë që i të të në rogullë. Që vazhdojmë, këtu isho la fitaj. Do, s'ti e gjojtë me të, si të gjojtë. Ha, një me një. Gol. Ronaldo, 2 me 2 gol. Hallo. Shtylla. Hopa. Shola se të një gloj. Ne hopa dhe këto. Allah mbroj. Hupa. Kjo kjo video shok, bëse që ka pëlqy, ama të dy lojt hupa, penaltia. Qka me bo, mësar me bo like, subscribe, share, comment dhe shimi video në radhës.